edhe diçka tjetër që ka të bëjë që është unë faktikisht e bëra si pyetje por duhet sqaruar. Kur femra vendos të mbulohet, ka një diktim të jashtëm ai apo është procesi brendshëm, sepse është krijuar ideja që baba, burri, diçka, me fjalë po ta aktrojmë kështu momentali thon, hajde ti këtu tash s'ke nga shkon, thon vrap atë mbulimin. Dëgjoj, mbulesa është thash pjesë e identitetit të femrës. Pra është pjesë e zgjedhjes së lirë. Pjesë, më shpik sipas është pjesë e identitetit të saj. Është farz obligim. Farz obligim detyrim. Dekord, e ka ajo, e du ta kuptoj ajo, apo du t'ja diktoj dikush tjetër? Jo, dikur mund t'ja sugjeroj, mund t'ja sugjeroj, apo ja dikton. Mund t'ja stimuloj, por jo t'ja imponoj. Ah, ja, lutem. E të këta shkuat, që ka thojnë këta na për media, na për televizione, kja imponojnë. Pra allan ato pi paguin vajzat që më mbulon, mi pagu shqiptar ka të tona, më mbulu, pasha zotin, boakia dhe kërë parlamentare e Shqipnizim lohet. Po që është ja, edhe presidentja Kosovës, bo akive më luhat, më ma pare. Pra më të që se të Islami nuk merët me pare, as nuk qytet me pare, as nuk blehet me pare. Është thjesht bindje. Është thjesht bindje. Sepse të këne në islam, kemi një grup një që në hipokrit dëftyrësha. Të për shambull e merë me zërë e imponën. Thu që falu? A e që otë më falë, për së këndon kur gjo. Po. Që e thënë kësaj, thënë për ateje, për me pështu pej dhunës ta në të zami, mu istifiku mës një qakë kryti me fjaltua, o që kështë o falë lëllë namaz, për nuk o falë. Ose që o të hanë sëfër në Ramazan, në sëfër me nxezë, për ditën e prishë. Pra, në islam, ka dëshka që është me bindje, me sinceritet. Në bëllesa dhe është të themë, masi që veqë, o futën këtë temë, që temë shumë e gjatë dhe një Kosovë, kemë problem serios. Jo, shkutimisht, po shkutimisht. Bëllesa, pej grusë të parë, prej haves atje, grusë të parë, dhe grave rënë, te gruja Ibrahimi Cara, e dherë të mërjemja nana Isaut Alehi Selam, dhe radhazi, të gjithë të fitë, qëllore, fetë qëllore, të gjitha libra të shajta, të gjithë të dashërë të zërë pejgamberi të Allahut, deri te Kur'ani dhe deri te Muhamedi a.s. kur për jetë një njeri nuk ka thonë se mbulesa nuk është obligim. Kur për jetë, nuk e kërkon, kur për jetë. Dhe është për cilë gjenerat pas gjeneratet, të vrejtë, dhe sa dhe kësaj dite, e ki pjesë të identitetet të themra të vreje, është mbulesa. Tëtë krishterët kam betur të mërgeshat respektiv të motrat të nderit, dhe disa të krishterët që janë për dhe zona, pak sa ma të pa civilizora në thojza, se këta nëmërin civilizim me odesh, që të nëmërin civilizim këta. Në islam të këni, deri në ardhën e komunizmit, mbulesa ka qenë, okej, 100%. Komunizmi, thash, ka ardhë, një etapë shumë e zëmë dhe lirështë thuj, komunizmi është helmi, më i rand, i cili ndo një herë ka ndodhe për është faqëra, për është paracitru shëqërisë dhe fatë këtësisht e kemi pasur në fatë me jetu në konfjole si popullë. Si fatalitet, po. E kemi pas dhe tash jenë botë pa vlerat, vlera dhe të vlerat, pa vlera dhe kjo shajë e kja metit, sepse në kur nuk ka qenë, as logjika shëndosh nuk thot që është vlerë me dal femra e me ekspozu me qitë gjoksa të Allah të ndëroft dhe këta shikus të mirë me qitë gjoksa të përpara e qka me të qfar vlerë e ka ja kër shkon një patligjan e një mollën pazar atje edhe një copë djath nëse prekin 500 vetë ku me të vlerë, kush ta merra të mollë ku me të hatur kush pra unë